negociata me komisionet përbashkëta, me ndryshimet kodit zgjedhor etj etj. Kjo protest këtyre muhabeteve i vë një pikë definitive. Nëse në opozitë dalin nesër njerëz që thonë duhet ulemi negociata, diskutojmë me Diramën, ose janë idiot ose janë të blerë. Pra, nuk ta thot kush. Po mi pra, deri dje thoshim. Nuk e tha ku e tha negociat me Diramën? Ta mbarojmë në bursë. Ku e tha me bursë? Qeveri teknike është negociat, po me këtë të bësh, me Diramën të bësh. Me për qeveri teknike kanë dalë thonë. Po e kanë bën njëherë qeverinë teknike. Pa e Diramën komunist, aty e kemi rakun. Pa e Diramën, u baton. A mund ta mbaroj po shumë? Iden lutem se. S'ka lidhje fare se negocojmë me Diramën. Qeveria teknike nuk është e Diramës. 2017 nuk ishte qeveri teknike baton. Ishte qeveria e Diramës, ishte kryeministri. Me ca ministra që caktoi Dirama, po prap. Qeveria teknike është pa Diramën kryeministër. E di që kjo për ju nuk bën sens, po qeveria teknike do të thotë pa Diramën. Po kjo nuk ka rëndësi. Un po them që kjo protest duhet të parë në raport me vetë PD-n. Pra çka kemi pas deri dje në PD? Kemi pas për shkakun mendime si joti që mendonin që Lulzim Basha është kryeministri i arshëm i Shqipërisë. Si euroatlantik, si njëri me vizion, si njëri i ri, etj. Etj. Ku ndret një plaku që biologjikisht mendoj e ti ka kry misionin e vetë. Po, prap mendoj. Po, e ti mendon, po Lul Basha është plak para kohë. Pra hiku. Një jo, është kanë vëra para kohë, së është plak. Po pra po, është rritur shumë në sondajet e Zaloshës, ka rritur shumë ti. Nuk është rritur, nuk është rritur shumë. Unë më të them, nuk është rritur, ka mbetur Peter Pan. Pra për mua, protesta është raport me qëndrimet që ndodhin brenda Partisë Demokratike. Pra, këto idet e euroatlantizmit, që s'duhet të hedhim molotov, por duhet të ulemi në tryeza, që ne jemi opozit, por duhet bisedojmë me Edi Ramën, që vota diasporës apo 2 të 3 apo 8 të 4 të listrave të hapura apo të mbyllura, janë sa idiotësi. Që besojmë këtë drejtësi e re, që besojmë këtë drejtësi e amerikanëve. Këto janë ca pallavra. Dhe kjo gjë tash sot vendos një kufi, themu, kjo protestë. Që kush mendon kështu nuk mund të jetë më pjesë e përfaqësimit të opozitës. Opozita është kushte mbietese. Lideri i opozitës është në arrest. Nën kryetari i partisë është në burg, në fjerë. Eksponent Partisë Demokratike janë në presion. Gazetarë dhe media që janë pranë opozitës janë në kërcënim. Dhe që sot e tutje duhet kriju një frymë re, këtë po them, që kushdo të përfaqësoj sot e tutje, që nga Sali Berisha e me radhë, që sot mund të ishte dhe Sali Berisha shembull i mosbindjes civile, e këtë etutje duhet të ketë një vi dhe një kufi ndarës, i cili e ka politikë dera këtë ditë. Nuk pamë çfarë të mos shkonin në turma ta nxirrte më. Nga shtëpia merrte në krahët ta nxirrte. Kjo është mosbindje civile. Por mund ndodhi nesër, nuk e përjashtoj këtë gjë. Por ama sot kjo shërben si pikthese. Pra nëse ka idiot të dobishëm që dali nesër dhe thonë që shikoj se euroatlantikët ambasadat janë shqetësuara se u dogj një karrige në parlament apo se u dojë dera e bashkisë. Këta të shkojnë ande nga kanë ardhur. Sepse ne po digjet demokracia në Shqipëri, nuk po digjen dy dyer edhe tre karrige. Pra kjo duhet bëhet vindarse në Partinë Demokratike. Pa diskutim. Dhe tjetra vindarse që duhet tjetë, kush është? Që nuk është vetëm Edi Rama, armiku i demokracisë Shqipëri. Janë dhe veglat që i shërben Edi Ramës. Janë ata që përligjën veprimet Edi Ramës. Janë ata që thonë që bën mirë që e godet opozitën. Janë ata që thonë që Edi Rama është shumicë Shqipërinë, ndërkohë që Edi Rama s'ka qenë kurrë shumicë në këtë vend. Pra, qoftë opozita. Edhe Batoni do. Batoni nuk thotë që Edi Rama është shumicë. Ka thënë. Eduard Zalosh në Thalenci e thotë që Rama është shumicë, po deri tani me shifra nuk është shumicë. Dhe Batoni shifrat i respekton. Pra, çdo njeri që sot kjo është luftë, dhe nëse dikush të ka shpallur luftë, dhe ti në luftë toleron Goebbelsin dhe merresh vetëm me Hitlerin, ky është problem joti pasaj, nuk është i regjimit. Pra, duhet ndarë që ka një Hitler, ka ca Goebbels, ka i propagandë, ka një sistem i cili gjithë ku ti shërben, i shërben për dhunimit dhe dhunimit demokracisë. Qofse sot në Partinë Demokratike nuk e kuptojnë këtë gjë, dhe na flasin për primare, për pjesëmarrje të grave, për pjesëmarrje të rinis, lista gri, bla bla bla. Atëherë le të rinë, le të vazhdojnë të mbajnë Edi Ramën, ai sa i ka bërë mirë Zoti. Sa të jetojnë Ramët, si fis qofse jetojnë gjatë, të jetojnë gjatë. Por me vot dhe me rezistencë është vetëm kjo rrugë.
Partia Demokratike duhet të kuptojë dhe të flasin njerëz të hapur. Vetëm primaret nuk hyn këtu, megjithëse s'është debati i sot. Primaret nuk hyn, se në primare patjetër që hyn. Në primare votojnë, në primare votojnë radikalet. Po le të votojnë. E pra, kështu që nëse ti e përfryn radikalet, duhen primaret. Po jo, pra jo, po flas për primaret si koncept. Po shumë mirë. Pra që po çipet primaret, primaret mund t'i bësh në Suedi më. Ju bën kudo? Ju bën kudo me tre kandidatëve. Aty bën kudo. Çështja është sot më sot, ti e shikon. Po. U dogjën ta rikët parlament. Po. Sa veta dolën? Dhe ai që sa veta dolën foltore? Ai, jo, po se dolën. Ai, ai që ka marr pjesë në djegje, ai fiton primaret. Po, pra. Ai që nuk djeg, ai po, humbet primaret. Drejtuesit e qargjeve, i peti, se drejtuesit e qargjeve nuk janë me primaret. Drejtuesit e qargjeve sa këto Sali Berisha. Të marrin vend të boksierit. Ka pega drejtuesit e qargjeve në djegje garin. Po jo pse tjetër, po qi mund primaret pa, automatikisht pa. Nuk e përjashtojnë radikalizimin. Po gjendje lufte vëlla se do bësh primaret. Mendos me radikalin ndërpreve çfarë për të dëgjuar deklarimin e sekretarit përgjithshëm Partisë Demokratike, një frazë e tij më bëri përshtypje. Që ta citoj, startuam nga parlamenti në rrugë. Nëse kjo fjali mbetet deri këtu, atëherë gjithë kjo histori mbetet në rrugë, sepse kjo nuk përjashton, pra rruga nuk përjashton edhe parlamentin. Dhe besoj se kërkohet një qasje krejtësisht e ndryshme. Supozojmë se lëvizin të gjithë këta drejtuesit politik të qarqeve, fjala vjen edhe vëmë ca mundsa wrestling. Ja? Të gjithë nga 200 kg. Kemi një video të mërshme që do të shofim. Të gjithë 200 kg. Një prej protestuzve që një prej këtyre molotove ja ka hedhë polici protestuzve. Ashtë hedhë molotove dhe polici ka njësë në drejtim të protestuzve. Dhe e ka shikoni çfarë panë është mësh. Është babai i njerëz për aktorë më të njohur të teatrit kombëtar, i cili ka qenë protest, një moshuar, shikoni çfarë panë është. Edhe jam i sigurt që pas kësaj video Rama do rritet në sondazhet të Pazaloshës. Po kthehemi në studio. Po lëndse. Jo, me këtë që më tregon, domethënë kjo është shumë e rëndë. Në të gjitha rrethanat viktima ka të drejtë. Çfarë do që të ketë bërë? Në qofë se do në përgjithsi ka një raport të ndryshme tolerance ndërmjet policisë dhe turmës që proteston, turma mund të jetë edhe dy hapa më përpara, mund të edhe të godas, policia nuk mund të kthehet. Pa baj ju një mirit aktorës të atrit këntarë. Në të njëjtën mënyrë, kështu që aji zotri ka absolutisht empatin time dhe besoj të gjithve në këtë histori. Përgjigje e policisë duhet jetë gjithmonë proporcionale. E aty për aty është përballë rrezikut të momentit. Nëse nuk i kërcënoj jetën, nuk mundet që të përdor aq më tepër armë të cilat nuk kanë të bëjnë me arsenalin që ata kanë në dispozicion. Molotovi nuk do të duhet të ishte në duart e asnjë polici, në asnjë rrethan. Mund ta mbajë demonstruesi, por jo polici. Kjo është aksiomatike. Por ta riktheje edhe një herë ti më thash. Nëse më informojnë molotovën që protestuesit e hidhin ke zona ku nuk ka njerëz, po çikosh, nuk janë godi policë me molotov. Gjithmonë hidhet pas tyre. Policia ka marrë molotovën dhe ja ka hedhur protestuesit. Sa po të thash pra, kjo është totalisht e papranueshme. Dhe asnjë polic nuk ka shku të jap ndihmë. Nuk do të duhej të ndodhte. Ë, dhe kush e bën të mbaj përgjegjësi një polic në të gjitha rrethanat nuk mund të përgjigjet turmës me molotov. Gjithsesi unë besoj që ata personat që kanë afër atë policë kanë fiksuar se kush është. Të cilët luftë është kjo. E ky është problemi tani. Nga momenti që ne e shikojmë, nga momenti që ne e konsiderojmë si luftë, të çfarë është kjo? Ky pasaj është problem i madh, është problem konceptual. Dhe unë po të them edhe një herë. Nëse kërkohet që të mundet Rama me radikalizëm, unë po të them që opozita do të rrudhet edhe më tej. Do të mundej me një model krejt të ndryshëm nga ai. Më fal, krejt të ndryshëm nga ai që vet Rama ka rëfyër kryesisht në 2011-2013. Do të duhet të flitej në Partinë Demokratike krahas marshimit të tij.